Këto njerëz të cilët kanë pasur probleme me doset, probleme me ligjin, me veprën penale, në mënyrë të përsëritur, në një territor që sa vinte dhe zjeroi, duhet të mësojmë nga kush e kishin garancinë e mos ndëshkimit. Kush ishte siguria e tyre se veprat që kryenin, liçkelet që bënin, dhuna që ushtronin, nuk do ndëshkohej dhe ata sërish do të dilnin, do të ishin zotër të atij territori. Tu ka një ngjashmëri me Palermo dhe Sicilinë e viteve të 80 në Shqipëri. Dhe fushkruaj, le të themi, është një nga laboratorët. Pak ditë më herët, për para se të emëroj ministri, zoti Balla deklaroi që unë i kam miq ata, por kur zoti deputeti la mandatin. Në fund mënyrë, kjo lloj miqësie nuk duhet të kushtozoj askënd zyrtar të këtij vendi, ministër, oficer policie, drejtues, prokuror, gjyqtar, që të bëj detyrën, por dalja nga rrjeta e drejtësisë në mënyrë të përsëritur, shpesh herë, pavarësisht veprave të rënda të kryera, tregon që kjo garanci buron nga lart. Nuk mund zihet ky problem të fushkruaj, nuk zihet ky problem as në Krujë dhe as në Durrës. Kjo është një histori të cilën edhe prokurorët, edhe gjyqtarët kanë nevojë për një mbrojtje dhe për një besim nga, le të themi, nga institucionet ku punojnë, po se po, por edhe nga qeveria, ku ta marrin besimin qeveria për t'ua dhënë, që ata ta bëjnë detyrën dhe ta dinë se nuk i shet dikush. Kur në ato përgjimet e metamorfozës ne shohim që drejtues policie bëjnë punën dhe janë në bordorot e këtyre grupeve kriminale dhe mbledhin informacion për t'ia çuar për persona të caktuar, pikërisht këtyre njerëzve. Atëherë siguria dhe garancia edhe punojësve të drejtësisë, por edhe qytetarëve është një rrezik ekstrem. Ndaj them që përmbysja e piramidës së drejtësisë në këtë drejtë ku kanë mbritur, ne bëmë një reformë, po ç'kemi bërë? Pra dhe bandat kanë bërë reformë. Kanë hyrë në sistem. Njëri ka në drejtorin, tjetër është në komisaratin, tjetër është në operacionales, po flasin për njerëz që janë qeli pik. Pasiri, nëse realisht nuk ka një vullnet politik për ta luftuar krimin në gjithë sektorët e tij, do jetë e pamundur. Pse them të? Shqipëria ka patur vetëm një rast suksesshëm luftën kundër krimit, që përkon me vitet 2005-2009, po marrim rast kur godit banda. Banda Lushnjës, banda Dusit, disa grupe kriminale në Tiranë dhe thuajse në gjithë Shqipërinë. Sot e kësaj dite pothuajse emrin e drejtorit policisë, madje drejtori policisë ka qenë edhe i emëruar nga tmajtët Ibra mos gaboj, dhe emrat e prokurorëve pa kush i mban mend. Pse? Se ishte një vullnet qeveritar për ta luftuar krimin dhe nuk e dim nëse ne sot e kemi, spaku nuk po e shohim se ekziston ky vullnet. Pasi nëse do ekzistonte ky vullnet, un jam i sigurt që do kishte rezultate shumë më të mira. Ne patëm një rast konkret me OFL-n. Çfarë ndodhi? Shumë personazhe të botës krimit skeduar për ngjarje brenda dhe jashtë vendit. Vetëm disa makina. Edhe ato makina janë kthyer mbrapsht shumica për tyre. Pra nuk arritëm në një thjesht u bën një database e grupeve kriminale në vend dhe personazheve me rekorde kriminale, por sot e kësaj dite ato po i shijojnë pasuritë e tyre të vendosura nga krimi dhe asgjë nuk ndodhi me pasuritë e tyre. Çfarë po ndodh? Sot në sektorin e ndërtimit në Shqipëri pothuajse në çdo raport ndërkombëtar përmendet pastrimi parave. Dhe jo pastrimi, po është pastrimi parave të kokainës. Dhe para se të vinim te kokaina, ne kaluam një fazë që ishte kanabizimi i vendit. Dhe kanabizimi i vendit u pasua me një sër vrasje zinxhir për gjatë këtyre 10 viteve, përgjithsisht mes grupeve kriminale nga Tirana deri në Jug, ndërkohë në veri, veç vrasjeve të grupeve kriminale për fat keq u rikthye edhe fenomeni i gjakmarrjes. Mjafto të shohësh emrat dhe mbiemrat e viktimave që janë të përfshirë në ngjarjet kriminale në veri të vendit për të kuptuar që nuk kemi pasur thjesht larje sapësh mes grupesh kriminale.